Autori masakrës me 8 viktima në Arati, policia, kujdes, është i rrezikshëm. Një masakër e rënd ka ndodhur sot në fshatin Resulaj të bashkisë Selenicës në qarkun Vlorë, ku një person ka vrarë 8 persona të tjerë nga dy familje të të njëjtit fis. Ridvan Sukaj, 24 vjeç, ka shuar dy familje me Kalashnikov dhe është larguar nga vendngjarja. Ai vjen ende të jetë në Arati dhe përbën rrezik të madh edhe për banorët e fshatit. Forca të shumta policie kanë rrethuar zonën dhe po kryejnë kontrolle. Ndërkohë policia bën apel për qytetarët të tregojnë të kujdesshëm pasi personi është mjaft i rrezikshëm. Njoftimi policisë. Policia e Vlorës kërkon ndihmën e qytetarëve për identifikimin sa më shpejt të vendodhjes së autorit të krimit dhe i fton ata të telefonojnë në numrin 069 41 10 242 si dhe në numrin papagesë 129 duke ju garantuar anonimatin. Policia e Vlorës sqaron se autori është tepër i rrezikshëm dhe në rast konstatimi të shmangen përballjes me të dhe të telefonojnë më njëherë policinë.